Kuvendi i Kosovës ka shtyrë sërish ratifikimin e marrëveshjes së demarkacionit me Malinezi, pasi palët kanë kërkuar më shumë kohë për gjetjen e një konsensusi të përbashkët. Seanca e jashtëzakonshme do të mbahet të mërkurën e javës së ardhshme në orën 10. Me këtë rast gjatë seancës, kryeministri Ramush Haradinaj reagoi ashpër ndaj deputetëve të LDK-s. Ku po Rama, po më di to vllazër e motra. A çaj kundër territorit ju jeni? Çaj probleme keni me tokën e ujit të vendit që falon gjyshës së gjysha? Marre ju koft, ku gjo regu s'kini, s'pe vje marre, i rikun në raportit që po thosht që mune mu gjetë e vërteta të e tonë gjurë. Pse përshpin liberalizimin e vizave, pra? Të bojmë ma shpet liberalizimin e vizave, mas e në që ka qëtetur edhe në del kjo në votim kjo. Marvesha demarkacionit, edhe bëni vizat shumë shpejt, masi po keni qef, edhe pi ngutët ka të shumë. Mirë pa atje mos harani që është një kriter tjetër shumë e rëndësi. Korupcioni. E njëri pe i rasteve matë mdojat korupcionit sëtë në Kosovë, është këthyër prapa. Pra, ku nuk keni kur farë garancije, as me lidhë këtë proces thjesht me ardhin automatiket liberalizimit vizave. E nëse po doni me bu ma shpejt, leni këto pauza, që të një votim edhe e shenit që keni votat. Parlamenti Kosovës dhe duhet të vendoste drejt, të vendoste tani, por duket që Parlamenti Kosovës vetëm ka ngelur një pist nga ku nisin negociata dhe nga cilat dalin ka njëherë vetëm deklarata e pabazuara dhe gjithësi kundër interesave të qytetarëve të Kosovës. Fillimisht u kërkua për të hënën, por agjenda e kryeministrit Haradinajës postoi për të mërkurën. Proshtyrjes votuan 60 deputet, ndërsa 30 të tjerë kundër. Duke caktuar seancën për të mërkurën më 28 shkurt, Kosova po hyn në zonën e rrezikshme kohore, nga se deri më 1 mars, Komisioni Evropian pret që Kosova të përmbushë edhe këtë kriter, para se eventualisht të përfshinë agjendën për liberalizimin e vizave.